Regjisori Nikolin Gurakuqi, një ndër artistët më në zë të teatrit kombëtar të operës dhe baletit, një artist i shijeve të holla, një mjeshtër dhe njohës i mirë i operas, vjen edhe me disa vepra letrare në treg. Së fundmi ai ka botuar librin Kryqëzimi i Tokës. Një ndër kapitujt më të bukur të këtij libri i kushtohet edhe djalit të tij, i cili nuk jeton më. Kryqëzimi i Tokës është libri im i fundit që ka rreth një muaj që sapo ka dalë në treg. Është një libër që themelin e frymëzimit të tij e ka tek 35 vjetori i lindjes së djalit tim, Marsidit. Por është një libër i ndërtuar mbi 5 kapituj dhe sigurisht njëri nga kapitujt i dedikohet djalit, ndërsa kapitujt e tjerë janë kapituj që i dedikohen natyrës, dashurisë, problemeve sociale. Por djalin kam gati 19 vjet që shkruaj. Dhe në të gjithë librat e mi kam shkruar poezi për të, kam shkruar edhe ndonjë ese. Sigurisht që vitin tjetër që do tjetë 10 vjetori i ndarjes ti nga jeta, unë do të shkruaj një libër tjetër. Dhimbja e madhe që autori ka përjetuar ka qenë edhe arsyeja kryesore që ai nisi të shkruaj. E fillova shkrimin poetik, po tani përshkruaj edhe prozë. Sigurisht shkaku ishte humbja që psom ne si familje. Kanë përjetimet fuqishme dhe një dorë artisti di t'i përkthej ato në letërsi. Ndër tematika që autori trajton është dominimi më të fortit në shoqëri, nga ku bën edhe lidhjen me titullin e librit. Që ne i përjetojmë një botë e cila po shkatrohet çdo ditë. Si nga ana ekologjike, me ndërhyrjet që i bën njeriu, si edhe qytetërimi botëror sot nuk shkëlqen. Jo në vendet e varfra, por nuk shkëlqen as në vendet e pasura. Ka qindra mira fenomene të cilat po e çojnë botën drejt një kryqëzimi, dhe unë pranej e kam quajtur kryqëzimi i tokës. E ndërsa ndalet në përcaktimin e kohës, ai ka një koncept të bukur të cilin sigurisht ja vëshkangjit edhe shpirtin prej artisti. Këtë koncept dhe më bëqevi që më bëre këtë pytje, sepse neve koha në është dhënë në dispozicion për ta përdorur, është një mall një përdorimsh, një herë përdorim dhe do përdor me efikasitet të madh. Dhe prandaj populli thotë koha është flori, sepse ti një herë ke shans të dëshmosh gjëra të bukura ose jo.